Banorët e Big Brother VIP kanë mbushur plot 90 ditë në shtëpi. Me këtë rast atyre i është organizuar një festë madhështore në pishinë, ku kishte DJ, pije dhe gjithçka tjetër për një argëtim perfekt. Konkurrentët u argëtuan mjaft shumë mirë me njëri tjetrin, kërcyen e madje kënduan dhe disa hite të mëdha të artistëve shqiptar. Në një moment Luis Helli ka interpretuar këngën U Bovon të Capital T. Kjo këngë në versionin e Luisit bëri xhiron e rjetit, duke u pëlqyer nga të gjithë. Performanca e artistit nga Shkodra është përndarë edhe nga reperi në llogarinë e tij zyrtare në Facebook. Kështu duket se Capital T e ka vlerësuar Luisin duke kënduar hitin e tij. Luisi ndërkohë më herët ka kënduar dhe projektet e Ghetto Zizi, gjersa ky i fundit i shpërndau sërish në rrjetet sociale dhe i shuajti Luis Baba.